Bëj gol në minutën e fundit me Top Shop, oferta të jashtëzakonshme në Top Shop, Dormeo, Delimano dhe në të gjitha brendet. Gol në minutë fundit deri në 70% ulje dhe oferta që nuk do përsëriten. Gati për të filluar, gati të filloj loja. Le të filloj loja me Top Shop se ka ulje deri në 70%. Koha për të bërë gol duke filluar nga produktet më të kërkuara. Nga friteza me ajër, friteza e re që është komplet digjitale, e cila të jep mundësi të gatuash pa vaj, sepse nuk përdor vaj. Mundësia më mirë për ta marrë nga vlera reale 9990 lek për vetëm 5490 lek. Një fritezë e re e rinovuar komplet digjitale. Mundësia më e mirë tani për të marrë dhe një tenxhere të re. Është tenxhereja jonë e re, është e thjeshtë përdorim, mbi gjitha ka këtë pamje super, super pamje, mbi gjitha fine, komplet çelik, dhe brenda ka një pjesë shtrese që nuk dëmton absolutisht ushqimin dhe shumë e shëndetshme. Çelik inox, jo nga ato tenxheret që keni dëgjuar me ato kimikatet. Mundësia më e mirë tani për ta marrë me plot 50% ulje nga vlera reale 5000 nga vlera reale 4990 lek për vetëm 2490 lek. Dhe tani është mundësi e mirë sepse do e nisësh ditën plot energji me anë të tostierit. Tostieri vjen nga linja Delimano, e nis ditën me energji sepse na presin kampionët, na presin uljet, oferta dhe me të gjitha botrori që je në fazën më të rëndësishme, fazën me eliminim direkt, do shumë energji. Mundësia për të marrë një super super toaster që vjen me super ofertë me 40% ulje për vetëm 1790 lek. Mundësi e mrekullueshme tani për ta përfituar sepse koha është e limituar. Janë vetëm pak ditë dhe ke mundësi të bësh gol në minutë të fundit vetëm me anë të Top Shop. Vezë kampionësh, vezë me plot energji, me mundësi më të mirë për të marrë një pajisje e cila e bën 7 kokra vezë njëkohësisht, e rinovuar, mbi të gjitha i bën vezët si të duash ti. Mundësia më e mirë për ta marrë nga vlera reale 3990 lek, duke bërë gol në minutë fundit, për ta marrë për vetëm 1390 lek. Sa shumë mundësi ka Top Shop, por ka dhe nga linja Rovus. Është një tharse e flokësh, tharse portative, e merr veten në produktive se erën dhe pushime, s'ka vetëm futboll, ka dhe pushime. Mundësia më e mirë për ta marrë me një ofertë dhe këtë fantastike për vetëm 1790 lek. Më falni, 1750 lek. Akoma më shumë ulje. Mundësia më e mirë për të marrë jastëkun, mundësia më e mirë sepse ti bën gol dhe flen si një qengj, flen si një kampion i vërtet. Fantastike, nga vlera reale 3990 lek, për vetëm 1200 lek. Modeli i ri Cloud, sa herë që lahet duket si i ri. Ndaj, përfitoni tani duke telefonuar tek numri i poshtshënuar, duke na vizituar në një nga dyqanet tona anë e mbanë Shqipërisë. Ne për momentin jemi te Square 21 dhjetori, tek një nga dyqanet tona më të rinj dhe në faqen tonë në internet topshop.al. Por s'kemi mbaruar. Të bësh gol në minutë të fundit do të thotë të përfitosh dhe nga ofertat e shtrydhëses së frutave. Shtrydhësa e frutave, e cila të jep mundësinë të shtrydhësh fruta si të duash ti. Ti të gjitha e gjithë mbeturinat veç, e ke lëngun e freskët për ta nisur ditën me energji ose për ta vazhduar ditën me energji. Mundësi më e mirë për ta marrë nga vlera reale 11.000 lek, pra 10.990 lek, për vetëm 4.940 lek. Një super ofertë tani për ta përfituar, sepse kemi mundësi tani pse kokoshkat janë për të parë vetëm filma? Jo, janë për të parë dhe emocionin e futbollit. Është një pajisje e cila bën kokoshka si të duash ti, pa rrëmujë, pa vaj dhe këtu, për ta përdorur si të duash ti, ku të duash ti, mundësia më e mirë për ta marrë në një çmim 1790 lek. Është ofertë e mrekullueshme që duhet ta rezervoni patjetër tani. Të gjitha ofertat vinë në mundësinë për të marrë vetëm në periudhën që ndiqni transmetimin. Më vonë ka më oferta. Është mundësia më e mirë për të marrë në fund fare, ëmbëlsirën për në fund, sepse ndeshjet sjellin mish, mish sjellin mish, mishi sjell zgarë. Mundësia më e mirë për të marrë zgarën, e cila të jetë oferta, e cila vjen me ofertë duke bërë gol në minutë të fundit për vetëm 3990 lekë. Për mish, për patate, për perime, pak perime, se tani duhet birra bashkë me mishin, me qofte, me salciçe e tjerë me radhë, duke parë ndeshjen tonë të preferuar, Argjentinën, Spanjën, Francën, zgjidhe vet, Italinë jo, mundësia më e mirë tani për ta parë në për ta marrë në vlerën 3990 lekë. Pra miq, bëni gol si në minutë të fundit, bëni gol në shtesë, duke marrë tani ofertat që sjell Top Shop deri në 70% ulje. Përfitoni duke telefonuar tek numri i poshtshënuar, duke na vizituar në një nga dyqanet tona anë e mbanë Shqipërisë, janë 18 dyqane dhe në faqen tonë në internet topshop.al. Loja, mbaroi loja. Tani golin bëje ti. Mirupafshim.